Unë të duja dhja diçka në lidhje edhe me teknikën, në? Me atë që ndoshta na bën disi të ndryshëm, ka gjeometri në këtë, në të bërit të ikonografi? Në fakt, në ikonografi nuk ka formulë. Ju përmendët gjeometri. Mendoj nuk është kjo. Është një lloj plastike, një lloj forme, domthonë vizatimet janë statike, por në të njëjtën kohë ato kanë lëvizje brenda vetes. Forma nuk ka proporcion. Nuk kanë proporcionet e dy krahut. Koka vjen më e mbarë në krahun e djathtë dhe po në krahun e djathtë vjen dhe syri dhe pjesa gjysma e pjesës tjetër e buzës, e hundës e tjera. Kto tregon që është një sekret i vogël në teknikën e ikonografisë bizantine, sepse kur shikon ikonën dhe largohesh nga majtas djathtas, sytë të shikojnë edhe të ndjekin pas. Le të dalim pak tek ikonografët dhe mënyra e punimit të tyre. Mbaj mend që ikonografia fillon me Onufrin. Fillon me Onufrin dhe më pas me djalin e tij Nikolën. Në këtë periudhë spikat dhe Nikola Onufri. Më pas kemi ikonografët si vëllezrit Korçar, Konstantin dhe Athanazu Grafi, me bitë e tyre Terpo dhe Eftimiu. Në kohën që punuan, bitë e tyre ishte po njëta kohë kur shikojmë edhe të tjerë ikonografë, si dinastia Çetiri me në krye ikonografin më të mirë të tyre, Johan Çetiri. Kemi dhe Konstantin Shpatarakun, mendoj dhe përflitet shumë që është po njëti Konstantin Jeromonaku. Më pas kemi Konstantin Dhimitër Anagnostin, biri i Mikhail Anagnostit. Këto me origjinë nga Shqipëria. Fillimin e ka, ose të themi shkolla e cila më pas u quajt teknika post-bizantine, filloj me Onufrin. Pse filloj me Onufrin? Onufri nuk ishte individual. A i pati një studio, një atelje, kur a i ftoj të ikonografët të tjerë dhe u adha teknikën e ti, u adha ikonografët, pavërsi se ikonografët e tjerë nuk e pasuan.